Presidenca përshkallëzoi përplasjen me ndërkombëtarët me mëngjesin e të njëjtës pak pasi ambasada amerikane ftoi që përngërçin me gjykatën kushtetuese, Tirana të drejtohet Komisionit të Venecias. Presidenti u përgjigj përmes zëdhënësit. Garantët e veprimeve të palishme dhe mafioze të Dvoranit e kanë marrë mbrëmë përgjigjen zyrtare në një bisedë zyrtare tepër të përgjegjshme me kryetarin e shtetit. Presidenca duket si referohet një bisede telefonike që Meta ka zhvilluar në mbrëmjen e të mërkurës me Matthew Palmer, i dërguari special i SBA-s për Ballkanin Perëndimor. Komunikimi mes Metës dhe Palmer u konfirmua për Radio CNN dhe nga ambasada amerikane në Tiranë. Nga ana tjetër, presidenca bëri të qartë se nuk e pëlqen idenë për të kërkuar interpretim Komisionit të Venecias, që përveç amerikanëve dhe Bruxellit, është hedhur edhe nga ambasadori italian Cutillo. Ndonse pa ja përmendur emrin, përfaqësuesi i Romës u bë objekt i sulmit nga selia e presidentit. Tymi Venecias që hodhi me porositë të Ramës, ambasadori në ikje i Agacit pak ditë më parë, është turpi më i fundit i grupit të strukturuar diplomatik në Tiranë, bashkëfajtor për dhunimin sistematik të reformës në drejtësi dhe me qëllim kapjen e saj të plot nga regjimi monist i Edi Ramës. Presidenca vazhdon më tej rebelimin ndaj ndërkombëtarëve, duke përfshirë si ambasadën amerikane, të cilës i referohet si rruga e Elbasanit, ashtu edhe selive diplomatike që ndodhen në rrugën e Kavajës. Mjaft më me shtetin e ambasadave. Është koha për shtetin e së drejtës si çdo vend demokratik. Rruga e Elbasanit të çon në Elbasan, dhe Rama e përdor dhe për në Ziprak. Rruga e Kavajës të çon në Kavaj. Vetëm rruga e kushtetutës na çon në Europën e Bashkuar. Pasi ambasada amerikane konfirmoi bisedën telefonike Meta Palmer, edhe presidenca e zyrtarizoi atë, duke shtuar se ishte kërkuar nga diplomati amerikan dhe kishte zgjatur 30 minuta. Presidenca është për gjithashtu e gatshme të publikonte transkriptin e bisedës nëse amerikanët do të autorizonin.